Mirë se u gjeta. Ka ardhur dita që sot në gjuhën shqipe së bashku të marrim një temë që titullohet Përsëritje dhe Testi 3. Në fashën e përsëritjes unë do të përdor me ju modelin e realizimit të një testimi, duke dhënë në rrugë tim menaxhimin dhe strukturimin e tij, qoftë në fashën se si është ndërtuar nga mësuesit dhe qoftë në atë se si ju do të realizoni vogëluesht dashur. Do të flasim dhe do të përdorim fjalën testim dhe do të bëjmë një model testimi për menaxhimin e dijeve, duke i përsëritur ato nga njëri ushtrim në tjetër. Duke menaxhuar në të dhe duke të kuptuar direkt çfarë kërkohet dhe strukturuar kërkesat e tij. Do t'ju jepet një tekst. Pra, testi i sotëm që do të zhvillojmë bashkë në gjithçka dhe në gjithë komponentët do t'i bazohet veprimtarisë së këtij teksti. Hap pas hapi. Kthjellësia e qiellit shkoi me diellin dhe lulet me verën. Vjeshta e trishtueshme erdhi dhe iku. Tani, po hyndimri, dhe qiellin do ta mbulojnë në re të qeta e të ftohta. Sot, për herë të parë, zuri bora. Prapa qelqeve të dritares po shikoi flokët e dëborës, Gadal, gadal, bura fluturon flokë, flokë shtrohet mbi tokë. Bie kudo, e duket se kërkon të ndreqe të zbukuroj natyron. Dy vajzat të vogla po luajnë me flokët e tyre të arta, të lëshuar ambi shpatula. Bura shkruan të ndafilat e argjent. Djem qeshen, lidhen, lozin, luftojnë dhe luajnë me topa. Zoqtë, vërvita në rreth e rrotull pargjeve për një thërrim e bukë. Si në verë, gjithë bota jonë veshur me të bardha. Flok, flok, po bie bora, natyrës po i ndërron gjyra. Kam zgjedhur të përmend dhe t'ju flas për dimrin dhe pse jemi në verë, ama do të vi dhe vera në veprimtarin tonë në fund. Do të vi duke ju treguar emocionet e saj, por analiza në këtë tekst do të ishte që. Ju vini re që në të ka fjalë të vendosura dhe shkruara me një vi, ka fjalë të vendosura dhe shkruara me një forcë në ngjyrimin e tyre. Dhe këto do të jenë fjalët të cilat ne do të analizojmë në përmbajtjen e tyre në statistikën e ushtrimeve njëri pas tjetrit. Do të kishim me kujdes dhe unë do t'ju bëja një pyetje. Për cilën stin bëhet fjalë në tregim? Unë e lexova tregimin. Dhe nëse do të ishim në një testim, ne do të shikonim dhe do të jepnim këtyre përgjigjeve një pikë. Ju kam dhënë stinët, bëj fjalë për pranverën dhe ja tek është pranvera. Bëj fjalë për verën dhe ja tek është plazhi i ngrohtë dhe gjërat e bukura që ne kalojmë në të deti, rora, dielli, orët e zgjatura. Dhe ja tek është vjeshta e artë dhe stina e mrekullive, e frutave, si që është ja tek është dimri dhe stina e dëborës. Të dashur voglush, jo më kotë kisha zgjedhur një tekst që i përket cilës stinë. I përket asaj të dimrit. Dhe nëse përgjigja juaj do të ishte e saktë, do të buzqesh një siç buzqesh simbolika, dhe unë do t'ju thoja që ju sa përmorët tani pikën e parë të radhës, dhe pse jemi në verë, do hym në verë të plotë në vazhdimësi, por t'le të mbetemi tek dimri se do t'jetë ai që do të vinë në të ardhmen. Si pjesë të dytë do t'kishim, gjej fjalët që dallojnë stinën e dimrit. Dhe sërish kjo është me një pikë. Dhe kemi thjellësia e qiellit, vjeshta, ret, apo dëbora. Cila është pjesë element, cili prej këtyre është pjesë element i stinës së dimrit? Dhe ju shpejt e shpejt do të vendosni dhe do të thoshit dëbora, ose do të qarkonit, ose do të vini tik në bazë të orientimit të mësuesve lidhur me këtë proces. Si e kupton shprehjen e shkruar dhe në testim do t'ishte me një pikë. Dhe shprehja është, bora shkruan trëndafila të argjend. Si e kuptuat? A shkruan bora? A shkruan bora trëndafila të argjend? Dhe nëse do t'jepnit përgjigje, do t'kishtit. Bora me flokët e saj të bardhë,
mbushur flokët e vajzave. Tek binte e borë, vajzave që kërkonin të luanin me njëra tjetrën, ju mbushte koka plot me ta. Dhe filloi ta kishin të argjend ndërmjet ngjyrës së flokëve që kishin dhe flokëve të borës që i bashkoheshin vëmbrimtarisë së tyre të lojës. Nëse do të kishim në katër si pyetje do të kishim. Shkruaj katër fjalë nga tregimi, nga i çka unë ju lexova dhe ju kur t'jeni në testim do ta keni fletën përpara nga mësuesi juaj. Nuk do të mund të keni këtë testim, do keni një tjetër po të ngjashëm besoj, varet nga kolegët se si i ngren testimet e tyre. Ose shprehjet e autorit që përdor dhe përshkruan borën. Pra ka kërkuar katër fjalë ose shprehje të marrë nga pjesa e mësipërme, lidhur në mënyrën se si autori e përshkruan borën. Dhe ja tek është hapësira e parë, dytë e tretë dhe e katërt. Dhe në mësimit dhe pjesa e vlerësimit dhe pjesa e strukturuar e fjalëve në këtë test do të ishte. Si pjesë të parë, në flokët e tyre të artë, është përshkrimi i parë që përdor autori. Bora shkruan të rënda file të argjent, është i dyti përshkrim që e zjeth. Bora dhe bota është veshur me të bardha, si dhe fundit flokë, flokë. Dhe tek i keni mbushur puzzle-at me të katër përshkrimet lidhur me dëborën, jetek morët dhe katër pikët e ardhshme në këtë testim. Çfarë do të kishim tjetër? Ndjes. Shkruaj një tabel foljet e nënvizuara në tekst dhe plotësoj ato. Pra, foljet ishin ato që ka ishin të nënvizuara në tekst dhe ju do të plotësoni ato dhe për të plotësuar të gjithë komponentët e kësaj tabele, ne do të merrnim 20 pik. Ushtrimi nuk është i vështirë dhe sasia e pikve të përcaktuar në të është një nga pikët që ju jep një notë të këndshme, uloni. Uloni dhe bëni kujdes analizën mbi foljen duke të reguar mënyrën në cilin ajo ndodhet, kohën në cilin ndodhet veprimi, vetën në cilin ka folja, që do të analizojmë numrin dhe zgjedhimin në cilin ajo bën pjesë. Nuk bëra gjë tjetër vetë se tek lexova tabelën. Të dhënat në këtë tabelë statistikore, kujtuam dhe rikujtuam së bashku dhe fenomenin e foljes dhe ndryshimet që ajo pëson. Foljet do të ishin shkoj, do të mbuloj, zuri fluturon. Dhe të tëra këto folje të zgjedhura në anë të tregim nuk bëjnë gjë tjetër veç se janë në mënyrën ndoftore, por në kohë të ndryshme. Folja e parë shkoi është në kohën e kryer të thjesht, në vetën e tretë kush ajo shkoi, vera shkoi. Në vetën pra e tretë numri 1-s dhe zgjedhimi është i parë shkoi. Kalojmë. Do të mbulojë, sërish është pjesë e dëftores, është i përket të ardhme sepse kam i keshon do të përpara, do të kishim është sërish të bora mbulojë, ajo mbulojë në vetën e tretë. Numri 1-s dhe sërish një folje në zgjedhimin e parë. Zuri. Zuri është sërish një folje në mënyrën dëftore, por në kohën e kryer të thjesht, dhe kemi veta e tretë, numri 1-s dhe lakimi është i tretë. Marrim të fundit, fluturon. Në analizën e kësaj folje ne do të kishim që ajo bënte pjesë në zgjedhimin e parë, është numri 1-s, veta e tretë sërish dhe koha e tashme sepse fluturon tani dhe sërish pjesë e mënyrës dëftore. Në fund fare zgjodha ta lexoja tabelën nga fundi në fillim, por do të ishte e lexuar sipas komponentëve fluturon, mënyra dëftore, koha e tashme, veta e tretë, numri 1-s dhe zgjedhimi i parë. Çfarë do të kemi? Në pyetjen tonë të gjashtë. Në pyetjen tonë të gjashtë ne do të kishim. Nënvizo në fjalit e dhona, krye fjalën dhe kallëzuesin. Gjej me se janë shprehur ato dhe ky ushtrim ka plot 8 pikë. Në analizën e fjalive ne do të gjonim qoftë kryefjalën fjallën dhe qoftë folje në se cilën prej tyre, dhe tek do të analizonim të parën Angji është vajzë punëtore, kush është vajzë punëtore, Angji. Cili është ai veprim që bën Angji, është një vajzë, dhe te kemi kryefjalën fjallën dhe kallëzuesin e kësaj fjalie ne do të kishim atë dimër, shiu i rëmbyer i dëmtoj të mbjellat. Kush i dëmtoj të mbjellat, apo cili i dëmtoj të mbjellat? Cili, se kush përdoret vetëm për frymor, cili dëmtoj të mbjellat atë dimër,
dhe do themi shiu i rëmbyer dhe është grupi i kryefjalës. Çbëri shiu i rëmbyer, i dëmtoi dhe kjo është i dëmtoi të mbjellat është grupi i kallëzuesit. Dhe të kemi marrë grupin e kryefjalës dhe grupin e kallëzuesit në cilat, nëse cilat fjaline, do themi me se janë shprehur ato. Personalisht kam zgjedhur të bëj vetëm analizën e fjalisë së parë, në mënyrën se si u gjetë kallëzuesi dhe se si u gjetën grupet përbërë se qoftë kallëzuesit dhe qoftë kryefjalës, për ta vendosur atë në tabel, por në të vërtet me fjale bëra, atëhere, Angji është një vajzë punëtore, kush është një vajzë punëtore? Angji. Dhe kemi, Angji është kryefjala dhe shprehet me emër. Çbën Angji është një vajzë, është grupi i kallëzuesit dhe kemi të shprehur atë me. Foljen jam, plus një emër, pra me një kallëzues emëror. E kam lënë bosh analizën e fjalisë së dytë, pasi ky do të jetë një veprim që do të kryhet nga ju. Dhe unë jam e bindur dhe do të jap të 8 pikët që ju dini të analizoni se cili është, si është shiu i rëmbyer dhe me se është shprehur, me emër plus një emër, pra me grup emëror, dhe çbëri shiu. Çbëri, dëmtoi dhe është folje, kallëzuesi dhe shprehet me folje, e thash me fjalë, nuk e plotësova. Ama do të ndjekim rubrikën e 7, e cila ka plot 4 pikë në të testimin ton përsëritës të njohurive. Dhe do të kemi, vendosi par kërkesës në tabel fjalët me shkronja të zeza në tekstin e mësipër. Fjalët me shkronja të zeza kanë që në tekstin që unë ju lexova dhe ja u tregova dhe të vendosura në tabel, ato do të ishin të ndarë si pas. Kundrinorit të drejt, kundrinorit të zhdrejt pa parafjal, kundrinorit të zhdrejt me parafjal, sepse ju e dini shumë mirë që ne kemi kundrinor të drejt, të zhdrejt, dhe të kish drejti kemi dy komponent me parafjal dhe pa parafjal, dhe të përcaktorit. Pse është prezent figura jone gjelbër, pra emocioni unë i gjelbër? Sepse unë kam marë si analizë dhe menaxhim strukturimin e një detyre të realizuar nga një nxënës shumë të mirë për të ndihmuar të gjithëve ju se si duhet ishte struktura e plotë e menaxhimit të një testi dhe ushtrimeve në të. Dhe pjesë kundrinorit të drejtë do të ishin flokët e dëborës, pjesë kundrinorit të zhdrejt pa parafjal në tekstin e dhënë dhe fjalët ishin të nënvizuara, do të ishin natyrës, kujt natyrës dhe është emër, dhe shërben në fjalisë i kundrinori drejt pa parafjal. Në pjesën e kundrinorit të drejt me parafjal do të thoshim me kë, me diellin dhe me diellin nuk bën gjë tjetër, vetë se është pjesë e kundrinorit të drejt me parafjal, si dhe për një thërim e buke. Përse? Për një thërim e buke. Në pjesën e fundit të përcaktorit dhe ku përcaktohet plot dhe bukur është e dëborës. Flokët e kujt, flokët e dëborës dhe buke. Përse, pra si ka mundësi e përcakton thërime, buke. Do të kishim në pjesën e 8 të ushtrimit dhe do të marim. Vendos vë. Unë në ushtrim është në vë, por në të vërtet do në vendosë fytyrën e buzëqeshur, për fjalet e ndarë sakt në fund të reshtit. Për fjalet e gjetura dhe menaxhimin sakt në fund të reshtit të këtyre fjalve, do të kishim plot 3 pikë, dhe është fjala bie, kujdes, është fjala dimri, është fjala vjeshta, ngas, është fjala qielli, dhe akulli. Kemi folur në periudhat e shkuara për mënyrën e ndarjes së fjalëve në fund të reshtit, siç kemi thënë që nuk lihet një gërmë vetme në reshtin para ardhës për të kaluar pjesën tjetër të fjalës në reshtin pas ardhës, nuk ndahen kurse si gërmat ndryshe ndërmjet njëra tjetrës, ama i gjetët cilat janë fjalët që janë të ndara sakt në fjalët që unë ju kam dhënë. Si që thashë nuk lihet një gërme vetme në njërin në rjesht, nuk mund të shkoj në rjeshtin tjetër asë një gërme vetme, si që kemi në rastin e parë dhe në rastin e sapo të reguar. Dhe fjalët e ndara sakt do të ishte ndi mëri, pastaj do të ishte vjeshta dhe po është fjalë e ndara sakt, do të kishim më pas fjalën e ndarë sakt akulli. Pra ndër të tëra fjalët, të ndara gabuar është qielli dhe lloja më vete nuk ndahet. Është gërm dyshe dhe qëndrojnë të dyja bashkë. U morën tri fytyrat e lumtura dhe tri pikët reale në zhvillimin e këti ushtrimi. Do të kishim si pikë të 9 të pyetjes në testimin ton përsëritës këtë fjali, këtë kërkes. Ajo që ka ju japë
këshill të dashur voglush, ja u kam dhënë shpesh, besoj, ju duhet që të lexoni me kujdes kërkesat. Kërkesat e çdo veprimtarie në secilën lëndë, qoftë ajo në gjuhë, në matematikë, kudo. Kudo I bëni kujdes në leximin e tyre. Por mo fjali me foljet jap dal duke I përdor ato në kohën e kryer të thjesht, por kujdes në veten e tretë numri njëjës. Dhe për këto ushtrim që është pjesë e krijimit të fjalive të këtyre foljeve dal jap në veten e tretë numri njëjës të kohës së kryer të thjesht, janë përcaktuar plot 4 pik. Kemi folur për menaxhimin e këtyre foljeve dhe kalimin e tyre në këtë kohë dhe mënyrën se si ato kalojnë nga njëra vetë në tjetër. Dhe do të kishim, a I dha, a jo doli. Pra, do të bënte unë dola, ti dole, a I doli. Ne dolëm, jo dolët, ata dolën. Unë dhash, ti dhe, a I dha. Ne dham, ju dhat, ata dhat. Çfarë bëra? Zgjedhova foljet e dhona, qoftë dha dhe qoftë doli, për të rikujtuar tek ju mënyrën e zgjedhimit dhe kalimin e foljes nga njëra vetë në tjetër, qoftë në vetat e njëjësit dhe qoftë në vetat e shumësit, në zgjedhimin e saj në këtë kohë. U vënë të sakta dhe unë kam thënë, a I dha, vazhdoje një fjalën. A I dha, a I bëri, do më thënë, a I dha çfarë. Jepi një kuptim më të plot fjalisit mund të ishte a I doli nga shtëpia në orarin e caktuar. Pra fjalit tuaja do doja të ishin kuptim plota, unë thjesht qova folje në kohën dhe momentin e duhur dhe në vetën e sakt. Fjalia ju përket juve. Nuk do doja të ju jepi edhe fjalit, sepse fjalit varen nga emocioni dhe mënyra dhe fjalori që ju përdorni në krijimin e tyre. Do të kishim dhe do të shikojmë me kujdes. Pa lexojeni pak kërkesën. Pa jeni pak të vetëdijshëm për atë që do të kuptoni në menaxhimin e këtij ushtrimi, sepse nuk ka pak pikë, ka plot po ta ndiqni me kujdes 12 pikë. Shkruaj fjali me çdo lloj rrethanori që ke mësuar. Trego me se shprehet. Kujdes. Vetëm në këtë tabel të vendosur, ne kujtojmë llojet e rrethanorëve dhe rrethanorët janë rrethanori I kohës dhe tregon kur ka ndodhur dje sot do të ndodhë nesër. Vendin ku ka ndodhur, në Tiranë, në Berat, në kinema, në teatr, në shkollë, në dhomë, në park. Tjetra, mënyrën se si ka ndodhur, si ka qenë veprimi, Pra, I këndshëm, I bukur, entuziast, I mrekulluar ka qenë veprimi e kështu me radhë. Sasije, në rrethanorët e sasisë hynë sa? 2 kg, 3 kg, 4 kg, pra gjeni ju se si do t'i gjeni rrethanorët, se si do t'i kryoni e fjalit me këta rrethanorë të llojeve të ndryshme. Shkaku, për të shkak, për të patur sukses, përse pra, për të patur sukses, për të shkuar për para, vazhdoni vore në imaginatën në lëvizje, qëllimi është të jesh sërish të sukses shumë edhe kështu me radhë. Fjalia do t'ishte e krijuar nga ju dhe ajo që ka kërkuar do t'ishte me se shprehet. Fjalët ju janë dhënë sot, në klasë, rregullisht, tepër, për shkak, me qëllim, këto mund gjithni, unë sot shkova e lumtur në punë. Të gjithë ishin bashkuar dhe po punonin për pastrimin ose ishin në klasë. Ata punojnë rregullisht për menaxhimin e strukturës dhe veprimtarisë në klasën e tyre. Sasi e tepër, më ke hedhur tepër ose më ke dhënë më tepër se ç'duhet tek shkon dhe kryen blerjet në një dyqan pranë lagjes, pra shikoni qytetaria bëri pjesë. Të gjitha strukturat po bëjnë pjesë. Për shkak, a I mungoj sot për shkak se ishte sëmur. Të gjithë së bashku me qëllimin e të qënit fituar, do t'ja dalim dhe kse radhe. Do t'thoni me kujdes në tabelën e tretë mëse është shprehur se cila fjalë dhe do t'kishim në struktur të plot që tek do t'regonit mëse është shprehur, do t'ishit të tërë të lumtur në menaxhim dhe të tërë të lumtur në 12 pikshën e plot të realizimit. Shkruaj dhe shkruaj çfarë.
Fjali ku kur e fjala të shprehet me dhe këtu janë plot dy pikë dhe dua fjali të shkruara me grupe moror të shprehurit të fjalë të kur e fjalës dhe me për emër. Dhe nëse do të kërkoja shkruaj fjali ku fjala të shprehet me grupe moror dhe ajo të shprehet me për emër, ne do të kishim në të parën shokët e klasës dhe nuk është gjë tjetër veç se një grup e moror mësojnë në shumë. Kush shokët e klasës dhe ja të ke kemi grupin e moror. Në rastin e dy do të kërkoja dhe kërkova fjali të kre fjal të shprehur në fjali me për emër dhe do të kishim të gjithë së bashku kënaqemi me rezultatet tona. Kush kënaqemi me rezultatet tona? Të gjithë. Të gjithë dhe në këtë rast e kemi një kre fjal dhe është pjesë e shprehur dhe ajo vjen e shprehur me për emër. Do të kishim dhe do të mbetemi në të 12-ën pyetje të këti testi ushtrimor dhe ne kemi. I kemi dhe në plot 3 pik, pa jo qka do të kërkonim të gjeni mështë. Shkruajti liza që janë pjesë në tekst. Ju e dini pse shërbejnë lizat tashmë, ju e dini që lizat shërbejnë për bashkimin e dy fjalëve, por edhe për bashkimin e dy fjalive. Për shembull, Artani dhe Mirella. Në këtë rast janë lidhur dy emra të përveçëm të gjinive të ndryshme, femërore për Mirela dhe mashkullore për Artani. Por do të kishim në pjesën tjetër lidhjen e dy fjalive dhe për shembull do të kishim si Artani është në zonës në klasën e 5, Mirela është në zonës në klasën e 5. Të lidhura këto dy fjalive që veç do të ishin së bashku Artani dhe Mirela, janë në zonës në klasën e 5. Pra tek bëjmë bashkimin e dy fjalive, ajo që ka vëmëre në komponentët e saj është që folja ndryshon nga njëjës në fjalit reciproke, kthehet në shumës për bashkimin e tyre. Për cilat ishin lidhzat e përdorura në tekst, dhe lidhzat e përdorura në tekst ishte dhe dimri iku. Sërisht kemi lidhzën tjetër dhe themi dhe qjellin, ata pan tokën dhe qjellin të zbarë dhe i tek bora binte, e shtohet, bora bie e shtohet në menaxhimin e saj në këtë stin dhe ditë të bukur dimri. Pra lezet ishin dhe, e, dhe veja tjetër, por tek janë specifikuar me fjalët që kanë lidhur në tekst. Do të kishen dhe do të shikoni me kujdes dhe ju jepet, lexo kë, fjalin e thjesht, dhe në të zgjeroje ato, zgjeroje këtë fjali të thjesht dhe gjymtyrë të dyta të saj. Shohim fjalin e thjesht dhe fjalia e thjesht është bora fluturon. Dhe të kthemi bora fluturon, ne duhet të zgjeronim me gjymtyrë të dyta këtë fjali të thjesht. Pra duhet të shtonim pjesës së kryefjalës fjalë dhe grupit të foljes, pjesës plotësuese të kallëzuesit. Dhe do të krijonim kështu grupin emëror dhe grupin foljor të plot. Dhe si pjesë të shtimit të grupit të emëror do të kishim bora e bardhë dhe më pas e bardhë është pjesë e shtuar në grupin emëror, do të kishim pjesën e shtuar në grupin foljor. Dhe grupi folja vetë ishte fluturon, për ajo çka ne zgjeruam në këtë fjali me gjymtyrë të dyta do të ishte flokë, flokë mbi tokë. Pra bora e bardhë fluturon në flokë, flokë mbi tokë. Do të kishim dhe do të marrim. Nënvizo se në cilin rast fjala afër është ndaj folje. Pra, po të shikoni me kujdes janë dhënë dy, afër shtëpis, priste afër. E kemi dhënë në këtë vit shkollor ndryshimet që pëson ndaj folja dhe mënyrën se kur fjalët janë ndaj folje dhe kur janë çfarë janë emra. Nëse kemi afër shtëpis dhe priste afër, afër shtëpis tregon vend, por tek priste afër nuk është gjë tjetër veç se në këtë rast është ndaj folje fjala afër. Dhe tek është afër ajo ndodhet gjithmonë pas foljes. Këtë duhet kishe të mbajtur mend, që ndaj folja tek ndodhet pas foljes është ndaj folje. Afër shtëpis tregon vendin afër shtëpis, por priste afër priste është folje dhe ka brenda fjalën ndaj folje. Lidhja ndaj foljes qëndron drejt për drejt me foljen. Do të kishim në fund. U lodh ndonjëri pse thash dimër.
Ju kisha premtuar që do t'ju sillja në verë, sepse drejt saj po shkojmë. Drejt saj po shkojmë, pa jo që ka kisha të rëndësishme, është të përdorja folje të ndryshme dhe të gjitha njohurit që kishe marri për kisht instinve të shkuara. Doja t'i mbetesha strukturës shkollore dhe doja t'ju qoja në fund fare. Në fund fare në stinën që do t'jetojmë, në verë, aty ku po jemi dhe do vazhdojmë të jemi për një periudhë caktuar, aty ku ne do të kërkojmë të lumturohemi në drejtim të plazheve, të rërës, të diellit, të ngrohtësisë. Ju çova në të ftohtë se e di që tani është vap, është këndshëm dhe ju lumturoheni me diellin dhe ditët. Ama çfarë kërkoj? Kemi mësuar këtë vit të bëjmë përshkrime të ndryshme, pa jo çfarë kërkoj unë nuk është një përshkrim. Po unë kërkoj që ju të krijoni dhe të listoni njëra pas tjetrës tri këshilla. Tri këshilla për stinën e verës dhe t'i vendosni ato njëra ndër tjetrën. Pra me dimrin e mbylla dhe po kaloj me verën në formimin e këshillave, do të kishim në këshillat që ju thash që ju do të ngrinit për stinën që jemi dhe do të vazhdojmë të jemi deri nga mesi i shtatorit. Duhet që rrezet e diellit të merren me ngadalë e me kujdes, është një këshill. Këshilla tjetër është duhet të përdorim sa më shumë lëngje, fruta, perime të freskëta dhe këshilla e tretë e zgjedhur nga unë do të ishte. Duhet të kryeni aktivitete sportive në plazh ose në mal. Këshilla. Një këshill që nuk e kam shkruar për që u kam dhënë gjithë vitin është. Duhet të lexoni sa më shumë libra këtë verë. Merreni mikun tuaj të shtrenjtë librin dhe lexojeni dhe kijeni pjesë të jetës tuaj të përditshme dhe të kujtimeve tuaja në ditaret e këtyre ditëve të ngrohta vere. Pak më parë ju thash që vera do të vazhdoi deri në shtator, po shtatori është starti i vjeshtës, por dhe është fundi dhe ëmbëlsia e verës. Pra të dashur voglush, nëse do të shkruani sakt-sakt dhe bukur-bukur këshillat mbi stinën e verës, do isha e lumtur të gjeja ndërtohen në fletat tuaja, lexo sa më shumë libra gjatë këtyre pushimeve verore. Dhe ju është dhënë tabela. Dhe ju dini shumë mirë që në fund të çdo testimit e ku unë kisha dhënë pikët mbas çdo pyetje, tek ato mblidhen nga e para në të 13-ën, japin nivelet, japin pikët që japin vlerësimin, dhe në qoftë se shikoni me kujdes tabelën mbi pikët dhe notën, do të kishe që kush merr 0 deri në 17 pikë, vlerësohet me vlerësimin 4, pra pakalues, 18 në 26 me 5, 26 me 35 në 6, 36 me 24 merr vlerësimin 7, 45, 53 merr 8, 54, 62 merr 9 dhe 63, 69 merr 10. Personalisht ju dua të tërve, unë jam me shqiptarët dhe shprehjen e tyre. Mesatare në artë. Ju dua të tërve të shkëlqyer me 10, por dhe po mori ndonjëri nga 8, 9, 10, prapë unë jam e knaqur, të knaqur do t'jen dhe mësuesit tuaj ndër klasa. Të dashur voglush, kjo tem ishte e fundit së bashku për këtë vit shkollor në lëndën e gjuhës shqipe, dhe unë personalisht do t'ju them, shijofshit bukur bukur kudo që të jeni, pran detit, pran lumit, pran malit, pran familjes, në shtëpitë e gjyshërve, kudo, verën tuaj të 2021-shit. Pa që shëndet, shëndet dhe vetëm shëndet dhe të gjithve me përulje, unë Vjollca Vladi Musha do t'ju thoja me zemër, shumë, shumë faleminderit për këtë një vit e gjysëm që kemi qëndruar bashk. Faleminderit juve, faleminderit televizionit shqiptar dhe Ministrisë Arsimit që i besuan profesionalizmit tim dhe gjithë kolegëve në këto ditë vështira për vendin dhe për mbar botën. Verë të mbar në vazhdim. Miropafshim.